Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të re, po japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme si zakonisht do t'i fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin tonë. Kryeministri Dimitar Kovacevski pas konsultimeve me Ministrin e Mbrojtjes Lavjanka Petrovska dhe Ministrin e Transportit dhe Lidhjeve Blagoj Boçraski, lidhur me situatën e krijuar në ndërmarrjen e fluturimit civil MNAF, për të martën më 9 janar ka caktuar mbledhjen e radhës së qeverisë ku do të propozohen dhe miratohen disa vendime për zgjedhjen e situatës në këtë institucion të rëndësishëm të veçantë. Në njoftimi thuaj se i tërë menaxhmenti dhe të gjithë antarët e bordit drejtues duhet të shkarkohen, të hapin një procedur urgjente për zgjedhjen e antarëve të rritë menaxhmentit dhe bordit të drejtorëve të një proces publik transparent dhe të përcaktuar me ligj. Në të njëjtën kohë, Kovacevski do t'i bëjë thirrje prokurorisë publike, zyre shtetërore të auditimit, policisë financiare dhe organeve ndërkombëtare të kontrollit të trafikut ajror që të bëjnë një auditim të operacioneve të mëparshme të MAF. Kryetari i Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut Kovacevski dhe qeveria në punën e tyre udhëhiqen nga interesi i suprem për sigurinë e qiellit të Maqedonisë dhe funksionimin e trafikut ajror të pasagjerëve dhe ushtarakëve, njoftojnë nga qeveria. Qeveria në seancën e sotme ka ndryshuar rekomandimin për ditën e punës për festa të miratuar në seancën e 214 të qeverisë. Qeveria e shqirtoi dhe e pranoi udhëzimin e Ministrisë së Punëve dhe Politikës Sociale se data 7 janar e diel dhe 8 janar e hën janë ditë jo pune, sipas ligjit për festat njoftojnë shërbimi për shtypi qeverisë. Rekomandimi miratuar në seancën e 214 të qeverisë parashikon dhe që gjatë festave të vitit të ri dhe krishtlindjeve gjegjësishme 31 dhjetor 2023 dhe 1 janar 2024 dhe 7 janar dhe 8 janar 2024 të punojnë shitoret standard dhe stendat si dhe kioska që tregtojnë me pakisë. Propozimi ishte nga Ministria e Ekonomisë. Si që informua në të kohë, shërbimi për shtypi qeverisë, qëllimi këtij rekomandimi është plotësimi nevojave të qytetarëve gjatë festave të fundvitit, veçanërisht në qytetet e vogla dhe vende ku nuk ka qendra të mëdha tregëtare. Bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partner i jonë strategjik në sferën e reformave europiane dhe bashkëpunimi në interes të partneritetit kombëtar strategjik ishin në fokus të takimit mes Bojan Marici që zëvëndës kryeministër për çështje europiane dhe ambasadores amerikane Angela Angeler. Marici që ka shprehur falimderimin për ndihmën që ai jep Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila është një aliat i fuqishëm për rrugën europiane të shtetit tonë. Angeler dhe Marici kanë se duar edhe për aktivitetet dhe hapat për periudhën e arshme në lidhje me përgjegjësinë politike e reformat historike ato në sferën e drejtësisë. Në ndikimin e aktivitetit ciklon nga e shtuna deri në fund të ditës do të ketë reshje shiu vetëm në zonat më të larta malore e reshje bore. Reshje do të jetë më të rrëmbyeshme gjatë natës drejt së dilës. Mbi 20 litra në metro katror do të fryjë erë mesatare deri e ftohtë nga drejtimi juglindor, ndërsa nga e hëna nga drejtori veriori cila do të shkaktojë ftohtje të ndjeshme. Nga e marta do të mbaj moti qëndrueshë me temperaturat ulta të mëngjesi dhe të ditës. Në Shkupë dhe në sot dhe nesër do të mbaj mot me mjegull dhe me ulje të temperaturave ditore. Temperatura e ngjashme do të jetë edhe në Tibër. Të shtunën do të frijë erë mesatari deri në të fortën nga drejtimi juglindor, ndërsa nga fundi ditës do të ketë reshje të shiut. Këto ishin aktuale që kishin ndodhur në vendin tonë, e vazhdojmë me informatat të tjera që kanë të bëjmë e rajonin tonë. Në komuna Tibër, qendër Shkup dhe Mavrovo Rostush, prej nesër fillon kthimi masiv i gurbeqarëve pas festimit të festave të fundvitit në vendlindje. Sipas agjencive turistike dhe kompanive të cilët realizojnë transport ndërkombëtar të udhëtarëve, ndërsa ata të Tibrës më së shumti qojnë gurbeqar për në Itali, kthimi masovik pritet që të jetë të shtunën. Ardhja e gurbeqarëve në vendlindje filloi me festat katolike në prag të vitit të ri. Besohet se në Tibër dhe rajonin e saj erdhën mbi 5000 gurbeqar, edhe atë numri më i madh nga Italia, por ka edhe nga Gjermania, Zvicra e të tjerë. Gjatë qëndrimit të tyre në vendlindje dukshëm u përmirësua situata në sferën e tregtisë, por edhe situata edhe e buxhetit të familjes së kurbeqarëve të cilët jetojnë në Tibër, qendër Zhup dhe Mavrovo Rostush.
Në komunën e Dibrës, si pas të dhënave të stacionit të veterinarisë, mungojnë veterinarës si pas Maksut Këllukut, për ndryshe doktori shkencave të veterinarisë në komunat Dibrë, që ndëshu për në përputhje me ligjin dhe të drejtat për mbrojtjen e kafshëve shtëpiake, ka mungesë të kuadrit të veterinar. A i thosë në këtë teritor ka vetëm 2 veteriner, nga i cili një veteriner kujdeset për farmën e ti. Si pas Këllukut, ka mungesë edhe të teknikut veteriner. Për këtë situatë, paraqiten probleme me realizimin e projekteve që kanë të bëjnë me mbrojtjen e kafshëve, por ka edhe ulje të numrit të kafshëve shtëpiak. Ai thotë se paraqitet probleme edhe me mbrojtjen e viseve rurale, pasi që një veterinar nuk mund të mbulojë me aktivitetin e tij për shëndetin e kafshëve. Problemi është një periudhë dhe sipas bashkëbiseduesit ton, është mirë që maturantët, por gjithashtu edhe nxënësit që përfundojnë shkollimin fillor, që të regjistrohen për teknik veterinar dhe veteriner, pasi që në rajonin ton gjithmonë ka vende të lira për të punuar në këtë drejtim. Biznesmenët në Dibran, por edhe biznesmenët nga komunat përreth viseve të Shqipërisë vlerësojnë se nëse në vend kalimin kufitar Blatë mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, me ndërtimin e një terminali dukshëm do të ndikojë në zhvillimin ekonomik të dy vendeve. Të njëjtën e kanë informuar edhe odat ekonomike që veprojnë në Dibër, pasi si shtonë se ka terminal në Dibër, zhduganimi i mallrave do të jetë më i lirë dhe më i përshtatshëm. Ata në këtë moment, pasi nuk ka terminal, më së shumti zhduganimin e bëjnë nëpërmjet qafë anës në Strugë, pasi atje ka terminal. Andaj, ata mendojnë se shumë është më rëndësi terminali në Blatë të zhvilloj ekonominë e Dibrës, por edhe të jetë në shtetin tonë dhe iniciativa për ndërtimin e terminalit është një kohë shumë të gjatë. Të krishterët ortodoksë edhe në rajonin tonë nesër e festojnë buzmin, ndërsa pas nesër krishtlindjen. Nesër në rrugët të Dibrës do të mbajnë aktivitete në lidhje me buzmin, kurse pas nesër në kishën e qytetit do të mbajt liturgji kushtuar krishtlindjeve. Aktiviteti do të jetë edhe në manastirin Shën Jovan Bigorski, edhe atë si për buzmin ashtu edhe për krishtlindjen. Në manastirin në fjalë është paraqitur edhe lajmërim për radhëqjen e aktiviteteve që do të mbajnë në këtë manastir. Komuna Dibër shpall thirrje publike për krimin e Këshillit Nismëtar në bazën e 17 të ligjit për pjesëmarrje të rinjve dhe politikë rinore. Këshilli Nismëtar është një grup jo formal që ka për qëllim të konsultojë të rinjtë dhe të përfaqësojë interesat e tyre në krimin e Këshillit. Numri i antarëve të Këshillit Nismëtar është 5 dhe vetëm ata antar kanë rolin për të formuar kuvendin lokal të rinjve. Kozatja e Këshillit është afatshkurtë dhe përfundon me thirrjen e kuvendit të parë lokal të rinjve. Komuna është ngarkuar me përzgjedhjen e tyre, ndërsa puna e ti koordinohet dhe ndihmohet nga nënpunësja për të rinjtë në komunë. Roli dhe detyra e Këshillit Nismëtar. Mbështetje për komunën në krijimin ose rishikimin e akteve dhe vendimeve që rregullojnë krijimin dhe funksionimin e saj. Shpallje e thirrjes për kuvendin konsultiv lokal të rinjve në përputhje me statusin e komunës sipas parimit të publicitetit dhe transparencës. Bashkëpunim në komunën në organizim të mbajtjes së kuvendit konstituiv lokal të rinjve KN mund të përfshijë organizata rinore, organizata për të rinj, forumet rinore të partive politike, organizata të nxënësve dhe të studentëve dhe format të tjera të bashkimit të rinor që të veprojnë dhe funksionojnë në teritorin e komunës dhe që duan të marrin pjesë në themelimin e këshillit. Dokumentet e detyrueshme, portofoli organizatës, grupi shoqatës, programi vjetor i punës, raporti mbi aktivitetet me të rinjtë gjatë vitit të kaluar, letër me emërim për antar të Këshillit Nismëtar dhe informacione për kontakte, letër e shkurtër motivuese nga antari i propozuar dhe biografi e shkurtër, mënyrë e aplikimit nëpërmjet email adresës email@dibra.gov.mk, afati për aplikim 15 ditë nga dita e shpalljes. Shikues të respektuar, kjo ishte tura që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona televizive. Bashkë, miru pafshim!